Një tërmet i fuqishëm është ndjerë në Shqipërinë e Mesme dhe në veri të vendit në orën 17:38. Epicendra ka qenë në veri të Burelit me magnitud 5.1 shkallës Richter. Raportohet për dëme në disa banesa të zonës. Autori masakrës së Selenicës rrëfeu në polici se vrasjen e 8 pjesëtarëve të 3 familjeve e kreu vetëm për shkak se akuzonin si hajdut. Prindrit e tij largohen nga Selenica nga frika e hakmarrjes. Ridvan Zykaj do t'i nështrohet ekzaminimit psiqik. Ishi dërguar i Bashkimit Evropian për Kosovën, Wolfgang Petrić, propozon korrigjimin minimal të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Ai thotë se dy vendet duhet të shkëmbejnë vetëm disa fshatra për të mos shkaktuar efekt domino në rajon. Përveç emigrantëve, në Shqipëri po vinë edhe shumë të huaj për të shfrytëzuar çmimet e ulta të ndërhyrjeve dentare, por një anketë e Komisionit Evropian zbulon se 77% e shqiptarëve ankohen se çmimet e klinikave dentare janë të papërballueshme. Protestat të dhunshme kundër qeverisë në Rumani, policia përleshet në sheshin qendror të Bukureshtit me protestuesit, të cilët akuzojnë politikanët e vendit të tyre për korrupsion. Nga përplasjet u plagosën 440 persona. NASA do të lëshojë në hapësirë një anije kozmike që do të tentojë të arrijë një afërsi rekord me diellin. Anija do të qëndrojë në hapësirë 7 vite dhe mund të mbijetojë nxehtësisë deri në temperatura mbi 1300 gradë Celsius. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në këtë edicion të fundit informativ për ditën e sotme këtu në televizionin Klan. Një tërmet i fuqishëm i cili lëkundi vendin në orën 17:38 ka shkaktuar dëme në 10 banesa, kryesisht në veri të vendit. Të dhënat treguan se epicendra ishte 10 km në veri të Burelit me magnitud 5.1 e shkallës Richter. Tërmeti ishte i fortë dhe zgjati për disa sekonda, duke shkaktuar panik të qytetarët në Tiranë, Durrës, Laç, Burel, Shkodër dhe qytetet të tjera. Por në disa zona shumë shtëpi kanë pësuar çarje të mureve, plasaritje dhe dëmtime në tavane. Shtabi i emergjencave civile njoftoi se 67 banesa gjithsej janë dëmtuar në disa zona. Kështu, në Bashkinë Klos numërohen 12 banesa të dëmtuara, në Mat 8 banesa dhe në Bulqiz 47 banesa të dëmtuara. Fatmirësisht nga tërmeti nuk ka pasur të lënduar. Specialistët e emergjencave civile njoftojnë se janë të gatshëm së bashku me punonjës të bashkive për të ardhur në ndihmë banorëve. Tërmeti është ndjerë edhe në vendet fqinje, si në Maqedoni dhe Maltëzi, ndërsa sismologët paralajmërojnë se pritet lëkundje të tjera më të vogla, njësoj siç ndodhi pak javë më parë me tërmetin që pati si epicendër gjirin e Lalësit. Policia arrestoi në orët e para të mëngjesit të sotëm autorin e masakrës me 8 të vrarë në fshatin Resulaj të Vlorës. Pasi u kap nga policia, fillimisht ai ka kërkuar ujë dhe më pas ka rrëfyer se gjithçka e ka kryer vetëm se akuzonin për vjedhje. Ky është momenti kur autori të masakrës me 8 viktima ju vun prangat. Ridvan Zykaj u kap në këtë zonë me kallamishte në daljet e Selenicës. Nuk ka bërë rezistencë. Ka lëshuar automatikun dhe ju ka kërkuar policëve të pi ujë. Nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë, duke u dorëzuar dhe tashmë është duke marrë në pyetje nga grupi jetimor në drejtorinë e policisë së qarku Vlorë. Ka pranuar krimin, por jo të bashkëpunoj më shumë. Motivi është krejtësisht banal. Një nga pjesëtarët e 3 familjeve të shuara e ka akuzuar për vjedhje. Konfliktet kanë qenë të hershme, por hakmarrja e çobanit 24 vjeçar erdhi vetëm pas ditën e të premtes, pas një drekje që ai kishte pasur me familjen e tij. Fillimisht ka hyrë në familjen e Besimit, djalit të Xhaxhait të Ahatit, i cili pasi ka thirrur, i ka qelluar së bashku me të shoqen Vasilikën dhe Sarën të bien 17 vjeçare. Më të voglin e familjes, Ledionin 9 vjeç, e ka gjetur dhe e ka goditur brenda shtëpisë. Djali tjetër i familjes, Albi 18 vjeçar, për fat nuk gjendej në shtëpi në momentin e ngjarjes, pasi punonte si kuzhinier në dhërmi. Më pas, vrasësi gjak ftohtë i është drejtuar shtëpisë së kushuririt tjetër Azemit, i cili pasi ka dëgjuar të shtënat, kishte dalë i tronditur në obor, ku është përballur me breshërinë e Kalashnikovit, të bashku me të shoqen afërditën. Dy djemtë e tyre nuk gjendeshin në shtëpi. Xhaxhain e të Ahatit, Demirin dhe gruan e tij Ferien i ka qelluar në rrugë pak metra larg shtëpisë së tyre. Askush nuk e ka parë pas çmendurisë deri në momentin e arrestimit. 24 vjeçari nuk njihej si problematik. Pak vite më parë kishte kaluar një situatë traumatike, pasi ishte djegur në pyll në 80% të trupit të tij, dhe prej atëre banorët e Resulajt thonë se ishte bëri pa komunikueshëm. Në fshat,
tani po e thërrasin të marrë, siç e quajtën në ceremoninë e përcjelljes së 8 viktimave të shkaktuara prej tij. Një apel e kam edhe për shtetin, që t'i gjej vendi kriminalit, psikopatit, të sëmurit mendor. Në ceremoninë e varimit të 8 viktimave të masakrës së Selenicës nuk ka marrë pjesë familja e autorit të krimit Ridvan Zykaj. Mësoj se prindrit e tij, vëllai dhe motra janë larguar nga fshati nga frika e hakmarrjes. Para masakrës, familjet nga njëjti fis jetonin pranë njëra tjetrës. Ndërkohë, Këshilli Bashkiak ka vendosur të shpallë të hënën ditëzie dhe ka akorduar një fond prej 12 milion lekësh për mbulimin e shpenzimeve të varimit. Mësohet se 5 nga viktimat e mbrëmshme kanë qenë mendim sociale nga Bashkia e Selenicës për shkak të vështirësive ekonomike. Ndërkohë, gjyshi i Ridvan Zykajt ka treguar në një intervistë për televizionin Klan momentin se si ai gjeti të vrarë vëllain e tij dhe 7 pjesëtar të tjerë të familjes, të cilët ishin ekzekutuar të gjithë nga nipi i tij. I pari që pa trupat e pa jetë ishte gjyshi i autorit të masakrës, njëkohësisht dhe vëllai i Demir Zykajt që u vra së bashku me 7 pjesëtar të familjes së tij pas ditën e së premtes. Kujtim Zykaj tregon se kur doli nga shtëpia, nipi i tij Ridvani i kishte thënë se do të shkonte të kulloste bagëtit, por vetëm pak minuta më pas ka dëgjuar të shtënat e automatikut të tij që po shuante 3 familje. I thash ku do veç, do çoj zënë të. Iku herdi këtu e pak dëgjoj krisht. Bam, bam, bam. Ka kërkuar fillimisht në shtëpinë të vëllait, nga ku vinin të shtënat, por më kot, trupin e vëllait të vrarë dhe familjarëve të tij i gjeti në rrugë dhe për këtë është ende i tronditur. E pash një vëlla shitur me kokë poshtë. I vrarë. E mora pas. E ujdisa. Ujdisa edhe ku natën. Ku kthehem këteja. Nipin të shoqen e tje gjitha mund me sus në përgjemba ati. Pamja më e tmerrshme, siç tregon 72 vjeçari, ishte në oborrin e shtëpisë së nipit të vogël, Besimit, të cilin vrasi e kishte ekzekutuar së bashku me të shoqen dhe 2 fëmijët e tij, Sarën dhe Ledionin. Ajo që më kujë dhe. Atë i kështë verë bërë në banet. Kajq, nuk dhja nga të bëja. Tisja kot, ullëria kot. Njeris më dëgjon. Kujtim Zykaj mohon që mes viktimës dhe familjes së vëllait të tij të kishte ndonjë konflikt të hapur. Ai të paktën nuk ka qenë në dieni. Disa orë pas ngjarjes që trondriti të gjithë vendin, në internet kanë vërshuar fyerje dhe mallkimet ndaj autorit të kësaj masakre Ridvan Zykaj, por edhe pse ndodhe në kërkim nga policia, ai ka gjetur kohë për të përgjigjur me fyerje të gjithë komentuesve në rrjetet sociale. Çdo vrasës tjetër pas kryerjes së një krimi të tmerrshëm si ai mbrëmjes së të premtes në fshatin Resulaj me 8 të vdekur, mendim të tij të fundit ndoshta do të kishte tu përgjigje lumit të sharjeve në llogarinë e tij në Facebook. Kjo nuk ndodhi me Ridvan Zykaj, i cili teksa forcat e Renejas ndryrës së shpejtë dhe Delta Force ishin në ndjekje të tij, i fshehur në një zonë me kallamishte në dalit të Selenicës, i shfrytëzoi orët e arratis për të përgjigjur sharjeve dhe mallkimeve të miqve dhe jo miqve të tij në Facebook. Mllëfi të komentuesve për dënim me vdekje, varje në litar apo moskeqardhje edhe nëse policia e vret, Ridvan Zykaj i përgjigjet me fyerje, as pak i penduar apo i keqardhur për krimin e kryer pak orë më parë ndaj familjarëve të tij. Por kaq ka zgjatur edhe reagimi i tij. Para arrestimit ai është kujdesur që ta çaktivizojë llogarinë e tij me emrin Ridvan Vani Zykaj, por jo profilin tjetër të tij, Upsriti, ku përdoruesit e rrjeteve sociale në orët e para pas krimit derdhën gjithë sharjet e mallkimet për të. Në postimin e fundit në gjuhën spanjolle që ban datën 26 mars, ku shkruhet se nuk ka histori më të mirë se ajo që ne krijojmë për veten tonë, komentuesit shfrytëzojnë çdo fjalë denigruese ndaj tij. Fyerjet janë më e pakta, reagimi shkon deri në kërkesa për tortura makabre. Policia e Shkodrës ka marrë në pyetje 18 persona në lidhje me atentatin e një ditë më parë ku mbeti i vrarë 53 vjeçari Fatbar Lici. Pista kryesore mbi të cilën po heton prokuroria është ajo e hakmarrjes, sepse viktima ka qenë i dyshuar për vrasjen e Astrid Kurmenajt në vitin 2011. Fatbar Lici u vra në një lokal mëngjesin e të premtes nga një person i maskuar me 15 plumba. Makina e atentatorëve u gjetë djegur në periferi të Shkodrës.
Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 38 vjeçaren Rozana Koleci, autore e aksidentit me 2 viktima në zonën e Kodër Kamzës në Tiranë. Vetë Koleci nuk foli para trupit gjykues, por avokati i saj tha se ajo humbi drejtimin e mjetit kur i doli përballë i riu me biçiklet, i cili mbeti viktim e këtij aksidenti Ramazanisha. Avokati sqaroi se në përpjekje për të shmengur përplasjen me 29 vjeçarin, gruaja ka përplasur fatalisht edhe nënën me 2 vajzat e mitura, njëra prej të cilave humbi jetën nga përplasja. Por prokuroria ka një version tjetër të ngjarjes dhe thot se 38 vjeçaria ka qenë duke komunikuar me celular në momentin e aksidentit. Ishë i dërguar i Bashkimit Evropian për Kosovën, Volgan Petric, propozon një ndryshim dhe korrigjim minimal të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Ai thotë se të dyja vendet duhet të bëjnë një shkëmbim vetëm të fshatrave në mënyrë që të ruajnë natyrën multietnike, por edhe të mos shkaktojnë një efekt domino në rajon. Ishi dërguari special i Bashkimit Evropian për Kosovën, Wolfgang Petric, propozon korrigjim të pjesshëm të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, në mënyrë që të dy vendet të ruajnë strukturën multietnike të tyre. Në intervistë për të përditshmen serbe Blitz, diplomati austriak e emërton propozimin e tij korrigjim kozmetik administrativ. Nëse flasim për ndryshim kufish, kjo mund bëhet me korrigjime minimale kozmetike, të cilat do të preknin disa fshatra pranë Bujanovcit dhe Mitrovicës Veriore. Besoj se është momenti kulmor për të finalizuar një zgjidhje të përbashkët pranueshme nga të dyja palët. Në këtë mënyrë Kosova dhe Serbia do të ruajnë karakterin multietnik me të drejta dhe përgjegjësi të barabarta. Petric propozon që Kosova dhe Serbia të shkëmbejnë vetëm disa fshatra, në mënyrë që rishikimi i kufive mes tyre të mos shkaktojë efekte negative domino në vende të tjera të Ballkanit Perëndimor, si Bosnia-Hercegovina apo Maqedonia. Presidenti Hashim Thaçi propozoi pak ditë më parë që me korrigjim të kufive, Kosovës t'i bashkangjitet Presheva, Medvegja dhe Bujanovci, sipas kërkesës së përfaqësuesve lokal shqiptar, ndërsa përjashton idenë e coptimit të territorit, ndërsa në Beograd është hedhur ideja që krajinat serbe të veriut të Kosovës bashkohen Serbisë. Shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë serbe, Marko Đurić, deklaroi se Serbia po lufton me çdo kusht për të fituar sa më shumë nga marrëveshjet me Prishtinën. Në një intervistë për mediat serbe, Đurić tha se nëse arrihet marrëveshja, serbët që jetojnë në Kosovë do të kenë vetëm përfitime. Në rast të një marrëveshje të tillë, serbët do të kenë më shumë territor, fuqi institucionale dhe ndihmë financiare, deklaroi Đurić. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Turizmi dentar vion të sjellë në Shqipëri jo vetëm emigrant, por edhe të huaj të cilët nisen drejt vendit tonë pikërisht për çmimet e ulta që ofron. Por një anketë e Komisionit Evropian mbi cilësinë e jetës thotë se 77% e shqiptarëve ankohen se çmimet e këtij shërbimi janë të papërballueshme. Thuaj se asnjë klinik dentare nuk e mbyll aktivitetin në muajin gusht në Shqipëri. Ardhja e emigrantëve është kohë e artë për dentistët, të tërhequr nga çmimet e ulta në raport me vendet ku jetojnë, i shfrytëzojnë pushimet për t'ju drejtuar klinikave të stomatologjisë, një fenomen që është pagëzuar si turizmi dentar. Kjo vjet të re veçanërisht gjatë gjithë vitit turizmi dentar, veçanërisht në këto muaj të verës kur njerëzit kanë pushimet e tyre. Kjo për arsye se është çmim shumë i lirë. Veç emigrantëve vinë edhe të huaj. Kevin udhëton nga Belgjika. Vi këtu për cilësinë e shërbimit dentar dhe çmimin, është shumë më lirë këtu se në Belgjik. Por ata që jetojnë këtu mendojnë se ky shërbim është i shtrenjtë. 77% e shqiptarëve ankohen se shpenzimet tek dentisti janë të papërballueshme, e thonë këtë në një anketë të Komisionit Evropian për cilësinë e jetës. Stomatologët nuk pajtohen, për ankesat përgjigja është thuajse standarde. Njerëzit janë mësuar me u anku. Shërbimi dentar në Shqipëri është tërësisht privat dhe nuk mbulohet nga shteti. Sipas anketës europiane, pas Shqipërisë renditet Greqia me 68% të anketuarve, që thonë se nuk i përballojnë dot shpenzimet. Në Maqedoni këtë mendim kanë 30% të pyeturve. Mesatarja europiane është 36%,
dhe vendet me ankesat më të ulta janë Finlanda, Suedia dhe Holanda me 11 deri në 13%. Një raport i Institutit të Shëndetit Publik zbulon se 14% e fëmijëve të cilët frekuentojnë kopshtet janë viktima të bullizmit. Bullizmi është një fenomen i cili nis që në kopësht. Instituti i Shëndetit Publik thot në një raport të fundit se 14% e fëmijëve që frekuentojnë kopshtet janë të prekur nga ky fenomen, por reagimi i viktimave ndaj bullizmit nuk është i njëjtë. Raporti ka nxjerrë në pa se 6% e fëmijëve nuk reagojnë për gjatë kohës që i viktimizojnë, ndërsa 8% e tyre janë impulsiv dhe përdorin dhunën fizike ndaj personit që i ngacmon. Sipas specialistëve, impulsiviteti i këtyre fëmijëve përdoret shpesh nga bashkëmoshatarët, të cilët duan të provokojnë shpërthimin e tyre. Afërsisht gjysma e fëmijëve në kopësht nuk janë prekur kurrë nga fenomeni i bullizmit, por ato ndihen të zemëruar dhe të trishtuar kur janë dëshmitar të tij dhe ndonjëherë përpiqen të ndihmojnë viktimat. Psikologët thonë, fëmijët që janë viktima të bullizmit shfaqin probleme si stres, dhimbje koke, frikë për të shkuar në kopësht, simptoma depresive dhe refuzimin nga moshatarët, çka mund të ketë pasoja gjatë jetës adulte. Për të luftuar bullizmin, ekspertët kërkojnë së pari që edukatorët të mësojnë të dallojnë bullizmin nga konfliktet tipike të çastit mes fëmijëve dhe të ndërhyjnë në kohë për ta ndaluar. Prindërve u kërkohet të dallojnë simptomat duke dëgjuar fëmijët kur flasin për ditë jo të mira në kopësht. Rumunët e shndëruan sheshin qendror të Bukureshtit në arenë dhune gjatë një proteste masive kundër korrupsionit të qeverisë social-demokrate. 420 persona kanë mbetur të lënduar si pasojë e përleshjeve. Ka degeneruar në dhunë dhe përleshje me policinë një proteste madhe antiqeveritare në Bukuresht. Qindra manifestues u përleshën ashpër me forcat e rendit në sheshin përpara parlamentit rumun. Të paktën 420 persona u plagosur mes të cilëve mbi 20 policë. Përleshjet nisën para mesnatës pasi policia ndërhyri për të shpërndarë turmën e madhe për rreth 60.000 manifestuesish. Ata hodhën parulla kundër qeverisë social-demokrate, të cilën e akuzojnë si të korruptuar. Një nga motivet e protestës ishte shkarkimi i prokurores së famshme antikorrupsion Laura Kövesi. Në korrik parlamenti miratoi shkarkimin e saj me shumicë votash, duke detyruar edhe presidentin Klaus Johannis të dekretojë shkarkimin e saj pavarësisht se ai ishte shprehur publikisht kundër. Në punën e saj 5 vjeçare, Kövesi ka ngritur akuza për korrupsion për 10 deputet dhe ministra të qeverive social-demokrate. Ministri aktual i drejtësisë, Tudorel Toader, i konsideroi sulme politike proceset e hapura nga Kövesi, që po dëmtonin imazhin ndërkombëtar të Rumanisë. Social-demokratët kanë miratuar muajt e fundit disa ligje që reduktojnë pavarësinë e gjyqësorit, çka është kritikuar ashpër edhe nga Bashkimi Evropian. Presidenti i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, ka paralajmëruar prishjen e aleancës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Erdogan ka kritikuar veprimet e njëanshme të Washingtonit, të cilat sipas tij kanë ndikuar në rënjen drastike të lirës turke. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan paralajmëron prishjen e aleancës me Shtetet e Bashkuara. E përditshme amerikane New York Times publikoi një editorial që mban autorsinë e kreut të shtetit turk, i cili shpreh pakënaqësinë e thellë ndaj Washingtonit për sanksionet që ndikuan në rënjen drastike të vlerës së monedhës kombëtare turke. Derisa Shtetet e Bashkuara të nisin të respektojnë sovranitetin e Turqisë dhe të tregojnë me prova se i kuptojnë rreziqet që i kanosen kombit ton, partneriteti ynë mund të jetë në rrezik. Para se të jetë tepër vonë, Washingtoni duhet të heqë dorë nga nocioni i keq orientuar se marrëdhënia jonë mund të jetë asimetrike. Dështimi për të ndryshuar këtë prirje të unilateralizmit dhe mos respektimit do të na detyrojë që ne të fillojmë të kërkojmë miq dhe aleatë të rinj. Të premten shefi i shtëpisë së bardhë njoftoi në Twitter vendosjen e tarifave të larta për importin e çelikut dhe aluminit nga Turqia. Njoftimi i Donald Trumpit shkaktoi rënien me 20% të vlerës së lirës turke brenda 24 orëve. Marrëdhëniet mes dy partnerëve të rëndësishëm të NATO-s kanë mësuar krisje veçanërisht pas arrestimit të pritit amerikan Andrew Branson, të cilin Ankaraja akuzon për pjesëmarrje në grushtin e dështuar të shtetit të korrikut 2016. Turqia kërkon shkëmbimin e tij me klerikun Fethullah Gülen, kundërshtarin kryesor politik të Erdoganit, organizatat e të cilit konsiderohen grupe terroriste. Krahas mosmarrëveshjeve me Shtetet e Bashkuara, Turqia po përmirëson dukshëm marrëdhëniet me Rusinë. Kontrata për blerjen nga Ankaraja të sistemit të mbrojtjes raketore ajrore ruse S-400 ka ndikuar po ashtu në acarimin e marrëdhënieve me Washingtonin, duke qenë se Rusia është një prej armiqve kryesor të NATO-s.
Autoritetet amerikane kanë nisur evakuimin e 21.000 banorëve në jug të Kalifornisë si pasojë e zjarreve që kanë përfshirë vendin prej disa ditësh. Flakët deri tani u kanë marrë jetën 7 personave. Zjarret masive në jug të Kalifornisë kanë arritur shumë pranë zonave të banuara. Flakët po përparojnë me shpejtësi dhe ndodhen vetëm 90 km larg San Franciscos. Autoritetet urdhëruan evakuimin e mbi 21.000 banorëve të rrezikuar pranë liçenit Elsinore. Hey, backyard's on fire! Zjarret të konsideruar si ndër më të mëdhat në historinë e shtetit federal, të prapura prej më shumë se një jave i kanë marrë jetën deri më tani të paktën 7 personave. Flakët të mëdha kanë shkëmbuar mbi 1700 objekte. 51 vjeçari që shihni në këtë foto pritet të dalë përpara gjykatës si i dyshuar për ndezjen e zjarrit fillestar për shkak të një sherrri me fqinjët. Autoritetet kanë shpallur gjendjen e emergjencës dhe kanë angazhuar 14.000 zjarfikës, të cilët e kanë thuajse të pamundur t'i vënë flakët nën kontroll, pavarësisht edhe ndihmave me avion nga ajri. Por llogaritën deri më tani 18 vatra të mëdha zjarri të hapura, të cilat kanë djegur mbi 100.000 hektar pyje dhe po përhapen me shpejtësi për shkak të erave të fuqishme. Reali Madridit nuk do të shes Luka Modric. Mediat sportive spanjolle shkruajnë se klubi madrilen ka arritur një marrëveshje, ka plotësuar kërkesën lojtarit për rritje të pagës. Madrilenët mund të bëjnë të vetin edhe Thiago Alcantarën. Spanjollët janë gati të paguajnë 50 milion euro për ta marrë nga Bayerni. NASA lëshon hapësirë një anije kozmike e cila do të tentojë të arrijë një afërsi rekord me diellin. Ajo do të qëndrojë në hapësirë për 7 vite dhe do të arrijë të rezistojë një nxehtësie deri në një temperaturë ose mbi 1300 gradë Celsius. Ditë e rëndësishme e sotmja për misionet ambicioze të NASA-s. Qielli pranë stacionit të forcave ajrore në Florida do të ndizet me lëshimin e hapësirë të anijes së re kozmike Parker Solar Probe, që në 7 vite mision do të jetë mjeti i parë që do të vizitojë një yll dhe do t'i afrohet më shumë nga të gjithë diellit. Ekspertët thonë se Parker Solar Probe do të arrijë në një distancë rekord prej 6.3 milion kilometrash nga dielli dhe do të zhytet në kurorën diellore, ku temperaturat arrin nivelin e 1377 gradë Celsius. Anija kozmike do të mbijetojë nga nxehtësia për kaq shumë vite për shkak të mburojjes së veçantë të nxehtësisë që ka. Ajo do ta ndihmojë pajisjen të ruajë një temperaturë prej 30 gradësh në brendësim. Parker Solar Probe është objekti më i shpejtë i prodhuar nga njeriu, me një shpejtësi prej më shumë se 430.000 milje për orë. Informacionet që synohet të mblidhen në këtë mision konsiderohen të vlefshme, lidhur mbi karakteristikat dhe kushtet atmosferike të diellit. Operacioni kap një kosto prej 1.5 miliard dollarësh. Në natën e dytë të Sunny Hill Festival në Kosovë performojnë emra të njohur të muzikës shqiptare dhe të huaj. Edhe mbrëmjen e sotme, në 24 orëshin e dytë, Skaleta rezervon emra të njohur të muzikës rap apo hip-hop si Gashi dhe një tjetër artisti të suksesshëm me origjinë shqiptare, reperi amerikan Action Bronson. Natën e kaluar ylli mbrëmjes ishte këngëtarja Dua Lipa, e cila foli shqip nga fillimi deri në fund të performancës. Për 1 orë 30 minuta, ajo solli hite që i dhanë 2 çmime Brit Awards dhe këngët e saj më të fundit. 72 orë festival mbyllet të dielën, ku pritet spektakli i DJ-t holandez Martin Garrix. Ndërsa Rita Ora ka rëmbyer vëmendjen e mediave ndërkombëtare me lukun e saj në një mbrëmje gala të UNICEF. Rita Ora ka rëmbyer vëmendjen e mediave roz në mbrëmjen e përvitshme verore gala të organizuar nga UNICEF. Ajo u shfaq me një fustan mëndafshi me nuanca të purpurta, siç duket edhe në këtë video të shpërndar prej saj në Instagram. Vëmendje tërhoqi edhe çara e fustanit të saj, që shpeshherë ekspozonte edhe të brendshmet. Krahas 27 vjeçares me origjinë nga Kosova, mbrëmja gala ka tërhequr yjet të ekraneve botërore. Në Porto Cervo të Sardenjës nuk i shpëtuan aparateve Emily Ratajkovski, Nicole Scherzinger apo Heidi Klum, me të dashurin 16 vjet më të ri Tom Kaulitz. Mbrëmja gala e UNICEF ka për qëllim grumbullimin e fondeve për fëmijët në nevojë në të gjithë botën. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.